Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj gjatë qëndrimit të tij në qytetin e Prizrenit ka potencuar se janë thashëthëmje ato se deputeti Bolliçi mund të jetë pjesëtar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ai ka pohuar se kur në jetë nuk e ka njohur më herët deputetin Bolliçi dhe kjo nuk qëndron. Asnjëherë një jetë që kem pas biseda të tilla. Unë kur ai ka dhënë qëndrimin e parë për demarkacion nuk e kam ditë kush është. Pra qëndrimi ti fare shka të bëj në basë komunikimi me donë, vetëm pas qëndrimi ti, unë jam interesu kush është prej nga është, edhe e kom pyt, i kom hënë qka po e bazane, na kishim informat, po kom pas dëshirë, me dit, a dhaja po e din. Po ne kemi problem qështjen e vizave, problemi i vizave, kush zu, si kur e dini, me luftim të krimit e të korupcionit, është ndërlidhë dhe me këtë tem, për këtë ashtu edhe kem kërku me rëzu ma shpejt, që me fillu zgjidhja, se për shembull në BE, nëse erdhon parlamenti dhe fillon një zgjidhje politike, ata e konsiderojnë në proces. Pra nuk besoj që kishin pas me i bllokue liberalizimin e vizave nëse e ka rrezu parlamenti dhe qeveria angazhohet në gjendje zgjidhje, e konsiderojnë në proces. Për drejsa, a i mendon se tani si pas gjendjes aktuale në cilën është Kosova, është e nevojshme që të derë nga kjo situatë vetëm përmes zgjedhjeve të lira të cilat mund të mbahen në këtë vjeshtë dhe kjo do të adërgon të përpara dhe do të avanson të sa më mirë Republikën e Kosovës ka potencuar ai. Po ne veç hymë vjeshtë, ta shojmë si po shkojnë proceset, mujnë me ndohë zgjedhjet, po shifet që vërtet jemi në status quo, pra jemi të blokum shi venë. Nëse ndodhin zgjedhjet, atëre është më mirë për Kosovën se sa një vazhdimi i tillë. Mirë po rrethana te këtij fund muaji mund të qesin drejtë më shumë se a do të ketë zgjedhje apo jo në Kosovë.